Edhe tash është pjesa ku është mysafiri, o Nufri, mirë se na erdhe njëre. Mirë se i gjitha. Qysh po dohet pirë, ma asfari? Si bradhe viti tri. Nice! Po më pëlqen? Jo, be hajgore, hajgore. Përzizja ma e mirë që e kom pritë dhe herë. Po, po. Bradhe viti tri. Që e ka pa telefoni, falje. Që ta më në dhe dita të masë për qkojnë. Tu jetë mund, ta shkali. Hajë, se këtë ashtë kërështë krye forë, sta forë. Ani, shkali. Mire, kjarë në e prezentu një kongë, cilën e ke bo që ta është që një... Po, që 5-6 dit e kom që 5-6 dit. Spotin e kom bo vetë, gjirimet vetë, dhe që montajën e kena që të kompanija Big Mouth. Të Big Mouth. Që fa kohë këtë ka marrë me bo këtë kongë, gjirimet e krejtë? Një javë. Një javë? Një javë, një shku gjëmër. Inspirimin se e po është të këtë diçka në fillim pak si ma hardcore. Ma hardcore, po është zhanër i përzim një skulli me hardcore. Edhe inspirimin, thjesht që ashtu e kam moti. Që ashtu? Kam inspirim gjithë. Që sa mirë është në muzikë, që të tamën? Mirë në tamën. Tekst e kam shkru pi klasës 5, me virësha e pa ta njës një herë. Që është i vogli o rrita o qovë në kam? Jo, ma ndryshe pak në kumë virëshat. Mi kanë lafdru gjithë, tani ja kom njës me tekste, në klasë 7-8 e kom pasin qizimin e parë. A je dhe ti njëtit menim që shkolla fillore, kër në ashtë ishin me bo poezia dhe lektyra që ta në zbulojnë talentin, për juve që dini me shkru që une, që atë e shë e vetën që pojtë. A po më pojtë të shë? Po falë harrova, jo, është mirë, jo, është shumë mirë që në ashtin me bo vjersha. Të me thonë, mësë të më këshin shti profesorat njerë, mësus në atë vakt, që ta është si zhagon që të. E për gjirimin e klipit e përmende që e ki bo vetë dhe ki gjiru edhe krejt? Gjirimet vetë i kom bo krejt, se studiaj produksionin. Aha. Edhe mirëna me që sene ka pa. Dhe me thonë merë vesh. A përshojmë pak kongën, që shë kejtë shujtë më ato shkronja atë se ke shumë... UCTM. UCTM, pse? I bjen You Can Touch Me. You Can Touch Me. Okej, dhe me në rezija halon nuk e ka gati kongë, më përnejse, s'ka lidhe. You can't touch me, kush, you can't, kush can't touch you? Po, dë, dë, dë. Hajde, ta prafërsisht të lupa. Mi kalzua, ja. Jo, vë ndirë, e din ata. Që ka qëria ke njëz me disa? Jo, me disa, jo veç kunxha ka pak. Me kunxha ka pak, si më fore. Se shumë kojmë qef me ditë se kështu jashtë kamerave kiti vez, po haj që ty po të vesë në kamirë se fërë ka për fillim. A jënë interesante tekstet e reperave pëzojmë tash në muzikë? A jënë interesante që to disat që i thoni jo, që është diqë shme për këty që të kungja që apumën? Varët për cilësis tekstit. Krejt varët për cilësis tekstit. A jënë interesante ajo, se ki disa shumë këtë që ki disa shumë të një. E pse është të rëndësishme për juve me që ta është shumë brutal, me bodisa, se kështë të thonë një fjallë tjetër. S'po di. Këtë repirat që të kom qa mi vetë për që të pytje. Ashtë interesant. S'po di qa me thonë që të. Jo, valoj. A bu s'po t'i ka t'ja? Se nuri që shto s'folë që akëm jeshtë. Për në? Qa, qka, qka, se s'një një? Jo s'di. Kongën e ki bo para 5 dite. E kom publiku para 5 ditë. E ki publiku në fakt, ka dalë në tregë. Qka përmendon me bon të ardhmen edhe për qëto 5 ditë që ju publiku, suksesi kësa i ka nge qysh? Po i mirë, nuk është keq. Njëm bo dikun 30.000 viewsa, nuk është keq, po ka dalë kena me i në industri. Ka dalë, ka dalë? Ka dalë, ka dalë, jena ardhmeja e qëtu. Edhe i ke bo në gjatë spodit i kom pa dhe tri pa me kjerë. Po? Me kjerën, me dësene për ardhin. A më nëshme në kalëzu me në kalëzu diçka për të ardhmen që ka me ndodhë? Për të ardhmen? Ka me pas shumë spote, jam iftu më mixtape të Mr. Sleekut. Jam iftu më, jo jam iftu më, po me dostin të ngusht One Effectin, Lerikon, dy spota i kena në rrenë, Deriverës besaj që dalin dyjat. Kështu që veç jena të punu në stop. Veç jeni të punu në stop që mas hanevi veç me dalë edhe një kalëzu këty në djetërve pak. Ja, jo, me djetër zdu me përzi, respekt për ta, jo, respekt për ta. Najsa, po të shumë sportin, sashtë. Që të da një. Peshojmë, peshojmë pak së dojë.
Ndryshe del jashtë. Instrumentalin kush ta ka bërë? Instrumentalin Florent Bajrami, një dosti ngushtë, cilën e falenderoj shumë. I përshëndesim më na Florent, ne ka bërë, pas ka bërë një punë kozat mirë. Faleminderit që ti. Faleminderit, Florent, faleminderit. Përveç muzikës edhe përmende projektet e ardhshme që kemi bërë, jetu studio produksion. A mendon të ardhmen me hapë ndonjë produksion tani kështu me punu? Po, kismet krejt ka dhe ka dalë këna mi bërë, se di mu marrë me zëtë shka, me dizajnë, me spote, veç montajën në kam jetë me mësu edhe kismet do të një njësë. Në thamë në vitin e tretat. Mësot edhe jo. Ok, faleminderit shumë që erdhe. Suksese në këtojnë, krejt projekte tjera, shijemi një apet këni. Së sëmë që prejkën e alë shumë prapë. Ajo një me nuk shijemi, unë e t'jem falë sa Roma. Prejme, ma të dhe arë se o krivi të iri. Po dhe po që shtu t'virë musaferë edhe po, që amin bu, po do t'mi respektu se musaferë. E, po në arë s'felinë. Po, shpetam janë se. Juve vjo respektu se moderatorë, gazetarë. Që amin bu? Fajmë dhe shumë njerë, fajmë dhe shumë. Shime prapë herën tjetër.